Të nërë miqë, vëllezër e motra, selam aleikum, mirë se jemi sërish në emisionin e përjavshëm Mësuesi njerëzimit. Do të flasim sot për thirrjen, ftesën e Muhamedit alayhis salam, e cila ndahet në dy periudha, në periudhën po themi e fshehtë dhe në periudhën po themi private mes profetit alayhis salam dhe një grupi individësh dhe thirrjes publike drejtuar gjithë shoqërisë. Se si u zhvillua kjo thirrje, me këto do të njihemi përmes shpjegimeve të hoxhës nderuar Sabaudin Jashari. Selam aleikum selam. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta fillojmë fillimisht me ftesën që profeti alayhis salam i bëri njerëzve të ngushtë, njerëzve të afërt, e cila njihet edhe në shkencat islame si thirrja e fshehtë. Pse quhet e fshehtë? Ai ishte sekrete, ai ishte një projekt, po themi, i fshehtë që pastaj do sillte një fazë të dytë. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Filloj me emrin e Allahut, Mësuesi, më shpëlotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin me pejgamberin ton Muhammed alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. E para gjë, të kemi parasysh se kjo është një ndarje e karakterit skolastik, para e karakterit studimor. Përndryshe nuk kemi një le të themi emërtim profetik të këtyre fazave. Nuk e gjejmë as kërkuar në Kur'an ose në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ta ketë nda ftesën ose aktivitetit dhe veprimtarinë e tij ftuese dhe thirrse në le të themi fazë fshehtë dhe fazë sekrete dhe fazë pastaj legale, ilegale dhe legale. Këto janë ndarje, me thënë, subjektive, skolastike që në një moment të caktuar studimor është emërtuar dhe kështu pastaj le të themi është kthyer në terminologji me fjalë dhe është bërë pjesë e shkencës ose dijes së studimore të jetës profetit Muhammed alayhis salam. Përndryshe personalisht do të kisha bërë dy lloj ndarjesh. Ndarja e parë është ndarja me fjalë do ta kisha quajtur periudhën sekrete si periudhë punës së dalluar ose punës së diferencuar. Dhe pra pejgamberi alayhis salam bënte punë të diferencuar me disa njerëz të veçantë ku punonte për t'i formuar ata pak më tepër se të tjerët dhe njëkohësisht lëvizte edhe në publik. Ndarja e dytë është ndarja e punës së posaçme dhe punës publike ose ftesës së posaçme dhe ftesës publike dhe kjo më duket pak më arsyeshme dhe që të dyja me fjalë personalisht i përdor dhe kam një tendencë për të hequr dorë nga kjo ndarja me ftesa periudha sekrete ose faza sekrete dhe faza pastaj pra faza ilegale dhe faza legale. Por profeti nuk ka pas diçka për të fshehur, qoftë që në fillimet e shpalljes. Që në momentin e parë pejgamberi alayhis salam u tha njerëzve unë jam profeti i Zotit. Dhe kjo ishte le të themi legaliteti më i madh, sepse asla në Islam kishte ardhur fe universale. Dhe qëllimi madhor i profetit kush ishte prezantimi i njerëzve me Zotin. Dhe që në momentin e parë u tha njerëzve, o ju njerëz, qulu la ilaha illallah tuflihu. Thoni la ilaha illallah ju shpëtoni. Thoni la ilaha illallah shpëtoni. Pra pejgamberi alayhis salam këtë le të themi mesazh hyjnor e deklaroi me fjalë që në momentin e parë madje një nga problemet që i solli ngarkesë psikologjike pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte se pasi i zbriti Xhibrili herën e parë dhe i zbriti Kur'an, u shkput për një periudhë kohore, thuhet 3 muaj, 6 muaj, dikush thotë deri në 2 vjet. Po këtë 2 vjet që më është transmetimi i dobët. Deri në 6 muaj u shkput. Me pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte deklaruar tashmë që është profeti i Zotit dhe filluan Mekasi duke thënë që ato e braktisi Zoti i tij. Dhe i zbriti sura wad-duha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Betohem, thot Allahu më betohem në kohën e duhas, që është koha mes mëngjesit dhe drekës, edhe natë, betohem edhe në natën kur ajo me mbulon me terrin e saj, nuk të ka praktisur Zoti jot me fjalë, as nuk ka lënë, nuk ka hequr dorë prej teje. Pra pejgamberi sa kishte deklaruar që ai është profeti i Zotit. Është profeti i Allahut më. Tash i vim ke kjo ndarje. A kishte le të themi dy metoda që përdorte pejgamberi sa në përcjelljen e ftesës? Absolutisht po. Po gjithsesi ka qenë një vend që nuk e dinin të gjithë, ku mblidheshin dhe takoheshin. Por ky vendi ku shkote pejgamberi, takoheshte me shokët e tij, nuk e bën këtë fazë që quhet faza e ftesës sekrete. Nuk ka pas ftesë sekrete pejgamberi sa. Ftesa e tij ka qenë e hapur. Por pejgamberi alayhis salam me disa besimtar të Allahut mëndueshëm, me disa njerëz të Zotit, shkonte dhe takohej në mënyrë më të veçantë me ta, në mënyrë sekrete, pra takimi ishte sekret dhe nuk ishte ftesa sekrete. Takimi ishte sekret. Pse? Për dy arsye. Arsyeja e parë, kjo ndodhi kur Mekasit filluan të ushtrojnë presion ndaj profetit edhe shokëve të tij. Kur e morën Ammar ibn Yasirin,
babajnë e tij Jasirin dhe nanën e tij Sumejen. Pa kishte viktima të para të kësaj thirrje. Pra kishte viktima. Kishte edhe një frikë që ishte normale. Kishte frikë reale, si më thanë. Bukur dhe e morën me fjalë Bilalin dhe e shkuan e shtrinë në shkretir. Ndërkohë që temperatura orës ishte shumë e madhe dhe filluan të torturojnë dhe i vendosin edhe shkëmbin në kraharor dhe kjo ishte momentet e para të ftesës, që në vitin e parë ka ndodhur kjo. Prandaj dhe shkoi Ebu Bekri dhe e liroi nga skllavëria Bilalin radhiyallahu anhu ardaha. Dhe kur kaloi pejgamberi alayhis salam afër Jasirit, Sumejes dhe djalit të tyre Ammarit, i pa atë legjendje, pra kur e pa Umej ibn Khalefin dhe Abu Jahlin duke i torturuar ata, u tha sabran ala Yasir inna maw'idakum al-janna. Duroni o familja Jasirit se premtimi juaj është xheneti. Pra këtu kishin filluar keq trajtimet nga ana politeistëve. Madje kishin filluar keq trajtimet edhe ndaj profetit Muhammed alayhis salatu wassalam. Dhe profeti që tregon që ftesën pejgamberit asnjë moment se ka për sekrete, është se pejgamberi vazhdimisht falen qabe. Dhe vazhdimisht me i fjalë shëtisën e për treg duke thënë njerëzve thoni la ilaha illallah të shpëtoni. Bukur, atëherë pse shkonte tek shtëpia e Arqam ibn Abi Arqam? Shkonte pejgamberi sa ke shtëpia e Arqam ibn Abi Arqam për të takuar me shokët e tij më të ngushtë. Pse? Për dy arsye. Arsye e parë, për të krijuar një lloj intimiteti, për të biseduar me shokët e tij në kushte të letemi më intime, kur mos ketë pengesë, kur mos vish kushti ndalohet etj. Dhe për t'u ushqyer akoma dhe më tepër atë kërshërinë e tyre dhe dëshirën e tyre për të mësuar Islamin. Dhe natyrshëm, nëse dikush ka interes më tepër se dikush tjetër për të mësuar Islamin, çfarë do bësh? Do krijosh një ambient të posaçëm, një ambient veçantë, nuk do japësh mësim mes rrugës. Pra ne ka edhe universitet, ka shkolla, ka kopshte. Se janë një kategori e caktuar që është interesuar për dije dhe të shkojnë në ambient të veçantë. Këtë vend pejgamberi nuk e kishte deklaruar. Pse nuk e kishte deklaruar? Sepse ishin disa politeistë që vazhdimisht kërkonin të nxjerrin probleme pejgamberit Muhammed alayhis salam. Janë të nxjerr probleme me fe dhe pra më tepër për t'i ruajtur sahabët në këtë rast dhe ata që përqaftohen të mesazh se sa vetë frika individuale absolutisht. Pejgamberi s'kishte frikë për askërkujt. Nuk kishte frikë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e njihte frikën në rrugën e Zotit, sepse pejgamberi e ditë mirë natyrën e rrugës dhe s'kishte frikë pejgamberi, nuk kishte frikë, deklaronte besimin në Allah, besimin në botën tjetër, kotësia e besimit në idhujtarinë me fe etj. Më radh dhe nuk kishte frikë pejgamberi të kritikonte të keqen që ekzistonte në faqet. Nuk ekzistonte kjo frikë pejgamberi. Asnjë moment frika nuk është bërë pengesë për pejgamberin që të deklarojë të vërtetën dhe kjo duhet pas parasysh. Pra pejgamberi sa që në fillim kur shfat profeti i Zotit dhe ditë se këtë rrugë nuk ka frikë. Dhe kjo rrugë është kaq e shtrenjtë, ky mision është kaq i shtrenjtë sa që me i fjalë për hir të saj, ja vlen që sakrifikohet gjithçka. Se njeriu në përgjithësi kur ka frikë. Ka frikë kur i sakrifikohet, kur i kërcënohet ose kur i rrezikohet diçka. Pejgamberi tashmë ishte në gjendje që të vënë në shërbim të këtij misioni gjithçka, atëherë s'kishte pse këtë frikë. Duke pas parasysh se kujt i përkiste kjo fe dhe çka e prisë tek Allahu manush, pra s'kishte frikë. Pejgamberi alayhis salam, pa nuk e bënte për frikë. Por unë dua të specifikoj një element kryesor gjatë kësaj faze. Që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shkonte dhe takoi natë për natë me ose disa net një javë me shokët e tij. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përcjellti një mesazh. Rëndësia e madhe e punës së dalluar dhe diferencuar dhe punës përqendruar edukative. Thot një mendimtar bashkëkohor, puna e përqendruar edukative është si puna e kodrinës malit të Uhudit. Po ta keni parasysh, betejë e malit të Uhudit është mali i Uhudit këtu dhe është një kodrinë e vogël këtu. Betejë u zhvillu këtu. Këtu ishin muslimanë, politeistët ishin këtu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u tha 50 shigjetarëve shkoni rini këtu që mos na vinë politeistët nga mas shpine. Ta rrini këtu. Pra betejën fatikisht kush e monitoronte? Ishin këta këtu. Këta ishin mekanizëm këto që ishin këtu në fushë. Në momentin që 40 prej këtyre zbritën poshtë, politeistët pavarësisht se humbën fillim dolën mas shpine dhe i godit. Kështu është edhe puna e punës edukative islame të përqendruar. Me një grup njerëzish të caktuar, të cilët çfarë? Të cilët kërkojnë të mësojnë fenë e Zotit më tepër se kushdo tjetër. Pse pejgamberi Allahu manushëm zbriti surën Abese wa Tawalla? Për çfarë arsye zbriti? Pejgamberi sa ishte ulur me parinë e Mekës. Ishte ulur me parinë e Mekës. Pa ishin kokat e Mekës. Ishin kokat e Mekës, ishte ulur me ta. Mas shpinë i erdhi kush? Abdullah ibn Mektum që ishte i verbër. Shoku i pejgamberit ai kishte besu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ai kishte besu Allahut dhe pejgamberin Muhamedit si profet alayhi salatu wasallam. Dhe i tha ja Rasulullah, ja Muhammed allimni mimma allamak Allah.
O Muhammed, më mëso nga ajo çka të ka mësuar Allahu më shumë. Po ky ishte i verbër, shtresë e thjeshtë e shoqërisë, ishte edhe fukara, pejgamberi ishte ulur me parinë e Mekës. Dhe pejgamberi nuk u ndi mirë. Bukur, sepse çfarë do thoshin këto Mekasit, paria e Mekës, ja kush janë ata që të besojnë ty. Mi pa Allahu më nuk i mat kështu njerëzit. Dhe pranë pejgamberi u ngrys dhe i zbriti sura Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Ai u ngrys dhe të ktheu shpinën sepse ati erdhi kush i verbri. Wa ma thot Allahu më shumë wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Dhe ku e din ti se mbase ai interesimi i atij që ka ardhur për fe, ati do t'i bëj dobi dhe do ta lartësoj. Bukur, aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, apo do ta bëj të kujtohet dhe do t'i bëj dobi dhikri. Pra për kujtimi, se mund të bëhet edhe ai sebeb për të përhap dritën e Allahut mëndueshëm dhe ti nuk e din se kë përdor Zotin në fenë vet. Pra Allahu mëndueshëm këtë njeri e specifikoi me vëmendje. Pse? Për të përcjell mesazhin që njerëzit që janë të interesuar për të mësuar fenë, atyre duhet t'u krijohet patjetër kushtet me mësuar fenë. Dhe vëmendja më e madhe, ku duhet i kushtohet? Jo, vëmendja më e madhe nuk i kushtohet mbas të shtresës shoqërore, shtresë ekonomike, politike. Vëmendja kryesore në dhënien e fesë kushtohet atij që ka interes për mësuar fenë e Zotit. Vëmendja duhet shpërndahet tek gjithë. Dhe ftuesi dhe misionari duhet të interesuar që të gjithë futen fenë e Zotit. Pra të gjithë të kenë akses të paktën. Gjithë kenë akses dhe gjithë kenë mundësi. Pastaj por në momentin që vjen një ose një kategori e caktuar, kushdo që të jetë ai dhe ka interes real për të mësuar fenë e Zotit, mua aty duhet me i kushtuar vëmendje. Se aty është hajri, pra e thot Allahu më shumë. Wa ma yudrika la'allahu yazakka. E ku e din ti sa interesimi aty mund ta bëj ato që të lartësohet, të pastrohet, pa të bëhet modeli pastërtisë dhe i lirësisë dhe i fisnikërisë. Au yadhakkaru fatanfa'u dhikra, apo ai mos mund të përkujtohet dhe aty do i bëj me i fat dobi për kujtimi. Pra ti shif me i fat kushtoj vëmendje atij që është interesuar për fe. Pra ne kjo në aktualitetin do ka rëndësi të madhe. Sepse po të shikojmë ti me realisëm me veten, në shumë raste, jo në gjitha rastet, pjesa më e madhe e energjive, të ftuesve dhe të organizimeve të caktuara islame, dhe jo vetëm është e përqendruar me një lloj kështu ashku, por mos më tha me një lloj kështu histerie tek shtresat më të veçanta të shoqërisë në aspekti kështu ekonomik, social, politik etj. Edhe kur ata shpesh janë indiferent, jo vetëm indiferent, por edhe arrogant, momentet e arrogant. Jo zotëri, feja është e Zotit. Dhe ti do të japësh fenë atij që ka interes, kushdo që të jetë ai. Do shpesh e trajtoj edhe me kolegët e mi dhe vëllezërit e mi bashkëkohëtar. Në momentin hoxhallar apo imamllar, në xhami i kushtohet vëmendje atij që ka interes me mësuar fenë e Zotit. Nëse me fjalë, un kam le të themi 30 fëmijë që vijnë fëmijë atë në fund javë me mësuar në xhami. Nëse unë e kam lënë në orën 10 me fillu mësimi, edhe aty në 10 më kanë ardhur 3 veta, me ata fillon mësimi. Sepse unë s'kam pse penalizoj këto 3 vetat që kanë ardhur në orën 10 fiks, por 29 apo por 27 të tjerë. Jo, ata që vinë para aty duhet kushtohet me, sepse aty është bereqeti. Sepse ata ti ka pru Allahu mëndueshëm, se Allahu mëndueshëm fundon dhe udhëzon tek feja vetë ato që don. Imani është dhuratë prej Zotit, ne jemi shkaqe. Në momentin që të erdhi aty kushtoj vëmendje se aty mund të jetë hajri. Aty mund të jetë hajri. Plus kësaj, ftuesi, hoxha, imami duhet i kushtoj vëmendje xhamatit, ndash në përgatitjen e hutbes, në përgatitjen e mësimit, si për 1, si për 100, si për 100.000, si për 1 milion. Nuk ka merren 100 veta në xhami me fjalë, entuziazmi është në kul. Do zgjedh temën më të bukur. Erdhën 2-3 veta, po hama se 2-3 veta janë me fjalë. Futja i temë kështu sa për. Jo, feja është e Zotit. Xhami është e Zotit, robt janë të Zotit. Si 100, 100.000, të gjithëve duhet të kushtohet e njëjta vëmendje. E njëjta vëmendje. Bukur sepse ai është rob i Zotit, zemra e ndër Zotit. Dhe feja është e Zotit. Pra ne ky është mesazhi që na përcjell pejgamberi alayhis salam. Dhe po të ketë parasysh kjo, Allahu mandush më jep bereqet. Nëse ti ke kushtuar vëmendje aty në 2-3 veta që kanë interes real, ke për të pasë se ata ka për t'i bë Allahu mandush sebeb dhe ka për t'i dhënë Zoti bereqet mundit tan që ata të bëhen dritë dhe fanar me fjalë të shtohet me xhamat. Me kë e filloi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Me një person, me Hadixhe, pastaj me Aliun, pastaj me Ebu Bekr. Me 3 veta filloi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po me çfarë si e mbylli jetën? Me surën Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Kur të shikosh me një fjalë se ka ardhur triumfi i Zotit dhe çlerimi i tij, shkon, dhe do të shikosh se njerëzit do të futen në fenë e Zotit tuf. Me kë filloj? Po të bësh një kështu retrospektiv kthim radhë me ty vetë, me një person, pastaj 2-3 Dhe me njerëz, po themi, të dobët, domethënë. Të dobët, me të thjeshtë. Ishte femër me Aliun që ishte i ri. I ri. Pra me pak që kishin interes. Aliu çai tha pejgamberit, tha ç'është kjo që po bëni? Po falim. Po ç'është kjo falje? Ja shpjegoi pejgamberi. Pastaj tha, "A po bësh musliman?" Po tha bëj. Po Aliu bë halife. Pa pejgamberi nuk shikonte nga stadi ku është. Po pejgamberi shikonte një çfarë? Nga ajo se çfarë mund të bëjë feja e Zotit tek ai njeri. Mrekulli e madhe që mund të bëjë feja e Zotit tek ai njeri. Është mrekulli e madhe. Edhe me të vërtetë feja e Zotit tek njeriu bën mrekulli. Siç folëm këtë tema e kaluar. Mrekullia e pejgamberit kush ishin? Ishin sahabët e tij. Sahabët që u kthyen pasaj. A kupton, pra nga njerëz të shqetësimeve të thjeshta dhe banale, pa nga bari delesh dhe devesh u bën bari popullish. Dhe këtë me këtë sy shikonte pejgamberi alayhis salam. Pra ne puna e diferencuar, jo diferencuar mekanikisht, e diferencuar natyrshëm, mbas çfarë? Të interes. Mbas interesit që çfarë? Ka interes, kushtoj vëmendje. Kushdo që të jetë ai. Pra s'mund t'i barazojmë gjithë një lloj. Sepse edhe xheneti kanë 100 gradë. Edhe në xheneti ka 100 gradë. Prandaj ai që vjen dhe është i interesuar, kushdo që të jetë, për çfarë lloj prejardhi, dhe ka interes real, aty duhet të kushtohet vëmendje, se aty ka hajër, aty ka bereqet. Edhe aty njëkohësisht kjo tregon për devocionin e pastërt të misionarit, që unë nuk e kam kufizuar dhënien e fesë me ngjyrë bardhë, ngjyrë zezë, i pasur, i varfër, bir politikane apo bir fshatari. Jo, feja është e Zotit. Për dëshmuar edhe që nuk ka interesa pastaj për të arritur dhe për të kapur një pozitë shoqërore apo pushteti. Plus kësaj, kjo është. Plus kësaj, pejgamberi përcjell një mesazh tjetër. Ftesat ripërtritse, rigjallëruese të popujve, dhe flasim këtu kryesisht për ftesën islame. Patjetër në fillimet e veta duhet të nisin me krijimin e një bërthame shumë cilësore të burimit njerëzore. Nuk ka ftesë rifuzho. Dhe unë këtë gjerasin për të hequr vëmendjen edhe në aktualitetin tonë. Ftesa islame, dhe këtë mesazh na e përcjell pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka ecë gjithmonë, dhe po ta studiojmë jetën e pejgamberit me këtë nijet ose me këtë koncepti do ta gjejmë. Ka ecë pas një ekuilibri perfekt mes punës thirrse publike të përgjithshme horizontale dhe punës së përqendruar edukative vertikale. Absolutisht. Dhe këtë lloj ekuilibri pejgamberi nuk e ka cënuar asnjëherë. Edhe në momentet e fundit të jetës vet. Gjithmonë ka mbajtur afër me FK, Ebu Bekrin, Omerin, Uthmanin, Aliun. Bukur 10 që e përgëzuar me xhenet pastaj. Pra përqendrimi tek një bërtham, krijimi i bërthame edukative është jashtëzakonisht e rëndësishme. Sepse dhe natyra e njerëzve kështu janë në përgjithësi. Do të thënë një bërtham njerëzish që janë ata që duan, po themi të formohen. Absolutisht, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Njerëzit janë si puna e 100 deveve, me zor gjejmë një person me vlon kryet tyne. Me zor me. Kështu janë njerëzit. Prandaj pejgamberi duhet një bërtham. Mirë, po këtë bërtham e krijoi pa u sforcu. Me krijoi me njerëz që ishin më të interesuar për fe. Ky është kriteri. Me këtë do krijosh. Me sforcë mekanikisht jo njerëzit që janë të interesuar për fe dhe vazhdimisht, historikisht, madje edhe në kohë të komunizmit, që sistemi më i ligj që kemi kaluar ne, ka pas njerëz që vazhdimisht kanë qenë të interesuar për fe. Kriteri i përzgjedhjes është shive kush është interesuar për fenë e Zotit. Kaq. Dhe këtë bëri pejgamberi alayhis salam. Ky mision ishte mision universal. Bukur, mirë po kërkonte shpatlla me u mbajt. Këto shpatlla duhet forcoheshin, konsolidoheshin. Mirë po për të konsoliduar këto shpatlla, kërkohet edukim. Për të realizuar këtë proces edukimit duhet një ambient. Prandaj pejgamberi me fesh kërkoi shtëpia Erqam ibn Abi Erqam. Dhe i merrte këto sahabët e Abu Bekrin, me i fjalë Aliun, Ammarin, shkonte me i fjalë edhe, pastaj shkoi edhe Hamza pasi u bë musliman, edhe uleshin aty diskutoheshin çfarë? Çështja e tauhidit, e ardhmë e islamit. E për ta vënë diskutoheshin aty. Që në momentet e para. Pa që në momentet e para kuptuan sahabët e pejgamberit që kjo është një fe universale. Që në momentet e para që kuptuan që pejgamberi sa është profeti i fundit. Që në momentet e para kuptuan që feja e Muhamedit alayhis salam, feja e Islamit s'kishte ardhur për të ndëjtë në e burgosur në kufit e gadishut arabik. S'kishte ardhur për të ndëjtë e burgosur në Mekë. Që në momentet e para e kuptuan sahabët që kjo fe, ose ne jemi brezi i parë dhe bërthama e parë, bukur që po kultivohet për ta përhapur këtë fe në rrugën e Allahut në gjithë botën. A që këtu e kuptuan. Dhe këtu e kuptuan me i fjalë sepse pejgamberi rritë vazhdimisht ulur me ta dhe i ftonte fenë e Zotit. Dhe bënte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një edukim vertikal shumë të ekuilibruar në aspektin konceptual, në aspektin shpirtëror
në aspektin fizik, në aspektin moral. Pra pse I zbriti pejgamberi sa sura ja ayyuhal muzammil, o ti mbuluar. Se shkoi për së dyti pejgamberi dhe I zbriti ai prapë kur ai Kur'an, edhe shkoi me fata, ja ayyuhal muzammil. A shkoi trishtu. I zbriti Xhibrili, ja zbriti Kur'anin dhe I zbriti këto ajete dhe shkoi me fjalë I tha pejgamberi sa se tha Allah, tha pejgamberi sa, oj më mbuloni. Dhe I zbriti ajeti kuranor me sura Muzammil, o ti I mbuluar. Çfarë? Kum lele ila qalila. Edhe formula e edukimit. Çohu natën dhe falu përveç një pjesë të saj. Nisfahu min qisminhu qalila, gjysmën natës ose më pak. E uzid alayhi wa ratil Qur'ana wa tartila. Apo shtohe më shumë se gjysma natës dhe këndoje Kur'anin me meditim. Shihë tash. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sepse ne mbi supet e tua do të hedhim një thënie me një fjalë me peshë të anë. Inna nashi'at al-layli hiya shadu deri në fund ajete kuranore. Mregull, pra edukimi ishte çfarë? Edukim intelektual, edukim shpirtëror, edhe edukim moral. Sepse inna laka fi an-nahari sabhan tawila, edhe ti në ditën tënde, në aktivitetin tënd me fjalë, pra në veprimtarinë tënde përditshme, prapë si më thanë, ke mund të madh, por ka edhe dhikër të madh, të dyja bashkë. Pra duhet energji e madhe dhe energjia buronte nga adhurimi. Absolutisht po. Edukimi tredimensional që bënte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Intelektuali dorë, pra njohja e Zotit, kujdes. Tauhidi vetvete, nëse nuk ka njohjen e Zotit mrena, nuk është tauhid. Dhe kjo është një nga parimet madhore që duhet pas parasysh në aktualitetin tonë. Tauhid Zotit do të thotë me çfarë? Me njoft mirë Zotin. Nuk mund të ketë njësim të Zotit nëse nuk ka njohje të mirë të Atij. Xhella xhelalu wa dhamat qudratu. Ka njohje të saktë të Zotit, ka njohje të plot, aq sa na takon ne në konceptin e të plotës, ka tauhid. S'ka njohje të Zotit, s'ka tauhid. Nuk mund të ketë njësim Zotit nëse s'ka njohje të Zotit. Prandaj dhe Kurani zbritet me Iqra. Prandaj thot Allahu madhush pejgamberi, "Wa rattil Qur'ana tartila." Lexoj Kur'anin me meditim. Pse? Sepse aty ishte Zoti. Aty prezantohej Zoti. Prandaj pejgamberi sa shkonte meditonte në shpellën Hira. Se prezantohej me Zotin nëpërmjet kujt? Nëpërmjet krijesave të Tij. Prandaj le të themi njohja e Zotit me emrat e cilësitë e Tij në mënyrë konkrete, në mënyrën se si reflektojnë në jetën tonë të përditshme. Prandaj thot Allahu madhushëm, dhe po fi infusikum e fala tubsirun, dhe tek vetja ju nuk shikoni se tek vetja jote të gjen Zotin. Pra gjen reflektimin e cilësive dhe atributeve të Zotit. Dhe sa më shumë ti mediton ke vetja, aq më shumë kupton madhështinë e Zotit. Burr, dhe me këtë le të themi mbi këtë rrafsh I edukonte pejgamberi sa shokët e tij. I prezantonte me Zotin. Dhe kjo është tema madhore, topikumi, tema më madhore e aktualitetit tonë. Njerëzit sot realisht nuk e njohin Zotin. Po ta njohin Zotin njerëz ashtu siç duhet. Po ta njohin Zotin njerëz ashtu siç duhet, si më thënë, thot me një fjalë pejgamberi alayhis salam, thot nëse ju do ta kishin njohur Zotin ashtu siç duhet, thot me duat tuaja dhe me lutjet tuaja edhe malet do ishin shkërmoq. Për shpesh njerëzit njohin mirësitë e fesë, njohin begatit e fesë, të mirat e saj, po nuk njohin Zotin kësaj feje. Faktikisht, duhet me ditë se boshti I kësaj feje është Zoti. Mi po me kuptu këtë më tepër me fjalë, kjo është domosdoshmëri, duhet njohësh Zotin vetvete. Kush është Zoti? Jo në vetvete si qenje. Bukur, si qenje, se ti nuk e kap dot. Por të njohësh me fjalë Zotin nëpërmjet cilësive dhe atributeve të Tij që I ka prezantuar Kur'an, por mbi gjitha I ka reflektuar në jetën tënde të përditshme. Po tri njeriu qoftë 1 minutë në ditë meditoj ke syrin e tij, ke langu I syrin e tij, ke unda e tij, ke sekrecionet e hundës tij, ke qimet e hundës tij, ke veshit I tij, ke ky sekrecioni I veshit tij, ke pshtyma e tij, ke goja e tij, do të kuptoj se I madhrishëm është Zoti. Dhe kjo është baza mbi cilën njifte Allahu manush, e njifte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, I prezantonte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shokët e tij me Allahun manush. Pra ne po të shikojmë natyrën le të themi ajeteve mekase, ku përqendrohen. Unë ftoj me, po të shikojmë ne. Ftoj për të medituar tek ajetet mekase, do të konstatojmë me lehtësi më të madhe që flasim për begatitë e Allahut manushëm, për mirësitë e Tij, për cilësitë e atributet e Tij, për fuqinë e Tij, për kudretin e Tij, për forcën e Tij, për le të themi për shpaftësinë e Tij shpikse, aftësinë e Tij të pafundme për të zgjidhur gjërat, edhe për botën tjetër, edhe për çështjet morale. Pra shohim me fjalë që gjitha flasin për çështjet boshte të imanit edhe të akides. Dhe kjo është akidja dhe kjo është besimi në Islam. U kap kjo. Pra mënyra se si njohim Zotin, ne kemi kap fen. Sepse feja pastaj në aspektin praktik janë detaje. Ti I kap në jetën e përditshme. Nuk e di, hoxh, si është kjo? Ka thënë Allahu mandush, ka thënë pejgamberi, u zgjidh muhabeti. Dhe sahabët në aspektin praktik kështu e kanë mësuar fen. Ke pastaj edhe gatishmërinë dhe për të marrë pastaj ke përfundimin. Ke magnetin. Metodologjia e zbritjes aspektit juridik kuranor ka qenë ata pyesin ti thuju, ti përgjigju. Ata thon ti thuje. Ata kërkojnë ti jepu.
Kjo është metodologjia. Kurse kur vjen puna, ke çështja e lidhjeve me Zotin, e njohjes së Zotit, besimit në botën tjetër, është metodologji e zbritur në mënyrë të drejtë për drejtë për Allahun të mandueshëm. Dhe pejgamberi sa se ne mua mësonte edhe parimin e Zotit, pra njohjes së Zotit, se kush është Zoti, po mësonte sahabëve edhe metodologjinë kuranore se si njihet Zoti. Dhe se kjo fe ka ardhur, kishte dimensionin më rëndësishëm që mësonte sahabëve, ka ardhur jo për të ndetë i burgosur në gadishun arabik, po ka ardhur për ta përcjell tek e gjithë njerëzia. Dhe këtu e kuptuan sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ishin tamam misionarë të Zotit në tokë, dhe që në momentet e para ata shfaqen në mënyrën më të madhe, më të plot, gatishmërinë e tyre për të sakrifikuar, sepse ishin tashmë gatuar dhe ishin edukuar në shtëpinë e Erkam ibn Abil Erkam. Dhe kjo ishte synimi, pavarësisht se u zgjatëm, sepse pejgamberi sa në mënyrë të vazhdueshme dhe her pas here, në mënyrë periodike, i merrte dhe i çonte tek shtëpia e Erkam ibn Abil Erkam, pra shokut të tij, për të edukuar në mënyrë më specifike. Me cilin kriter ata që ishin më shumë të interesuar për fenë e Zotit. Profesor, edhe pse kjo njihet si fazë fillestare dhe po themi fazë e shkurtër, ne mori pjesën më të madhe të emisionit, edhe pse ka nevojë që të ketë shpjegime dhe analiza të tjera, të bëjmë një shkputje e shkurtër dhe rikthehemi për pjesën e dytë. Shihemi pas pak miq. Në këtë pjesë të dytë miq do të njihemi me thirrjen e Profetit sallallahu alajhi wasallam, e cila merr një dimension tjetër, disi më publik, duke ju drejtuar, po themi, masës së gjerë. Dhe pikërisht profesor, me pranimin e Islamit nga Omeri, Islami dhe muslimanët morën një tjetër status. Ajo që njihet, edhe pse ju thatë që është ndarje skolastike, njihet si thirrja publike e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Ku konsiston kjo thirrje? Para se të dal këtu, që është një temë normalisht shumë e rëndësishme që duhet ketë qasje. Dua të ritheksoj edhe një herë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që në momentet e para të tij si profet, ftesën e tij e bëri deklarative. Madje profeti sallallahu alajhi wasallam zbriti ajetin kuranor wa anzir ashiratakal aqrabin. Dhe ftoi të afërmit tuaj më të afërt, pra gjakun tënd më të afërt. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u ngjit mbi kodrën Safa dhe i thiri barqet e fizë Kurejsh. U i thiri gjithë, me thënë, pra edhe kuptuan sahabët që thirrja, se pejgamberi kur i thiri me atë që quhet Natyra al-Harb. Pa i thiri me atë thirrjen që bëhen përgjithësi në raste lufte ose në raste të le të themi të rasteve emergjente. Rëndësia sirenën le të themi, shkurtimisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kur ndezë sirena alarme do të thotë me fat që është gjendje jashtëzakonshme. Shkon sahabët. Ato politeistë e Mekës, pra Kurejsht. Rrethun pejgamberit. Çka kanë gjatë? U tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, a ju kam gënjur ndonjëherë? Asnjëherë thënë. Po nëse do t'ju njoftoja që pas këtij mali është një ushtri që don t'ju godas befasisht, a do mbesonit? Thanë, patjetër do të besojmë. Ti je me fjala që ne e quajmë el emin sadiq, njeriu besnik edhe i sinqert. Tha profeti alayhi salatu wasalam, atëherë dijeni se un jam i dërguari i Zotit për tek ju, për t'ju paralajmëruar për një ndëshkim të dhimbshëm. Nëse nuk e besoni, nëse e refuzoni. Pra inni nadhiru lakum bayna yaday adhabin alim. Pra unë po ju paralajmëroj që besoni Allahun e Madhërisht sa jeni gjallë, sepse nëse do të shkoni tek Zoti si mohues, pra do të shkoni në botën tjetër si mohues, ju pret një ndëshkim i dhimbshëm. Pra pejgamberi sa që në fillim e kuptonte natyrën e ftesës vet. Ai ishte nadhir, ai ishte paralajmërues, ishte beshir, paralajmërues, ishte përgëzues. Ja ju nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. O ti profet, ne të kemi dërguar dëshmitar, përgëzues edhe paralajmërues. Edhe ftues në rrugë të Zotit me urdhrin e tij, edhe diell ndriçues. Pa që në fillim pejgamberi sa u dërgoi me këtë mision, me këtë status. Dhe asnjëherë nuk e fshehu statusin e tij. Por pati disa stacione në jetën e Islamit, le të themi të përcjell nga profeti Muhammed alayhi sallam, ku konsiderohen me fjalë gur kilometrik të ftesës islame dhe të misionit islam me fjalë tek profeti alayhi sallam. Një nga këto gur kilometrik ishte Islami i Hamzës radhiyallahu anhu ardhau dhe Islami i Omer ibn Khattabit. Për dy njerëz me pozitë në shoqëri, dy njerëz me pozitë edhe me reputacion edhe me ndikim në Mekë. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, le të themi, kishte ftuar vazhdimisht, nuk ishte ndar nga jeta publike asnjë moment,
kishte adhuruar Allahun e Madhëshëm në Qabe, madje transmetohet publikisht se pejgamberi sa sem shkote dhe i falej Allahut të Madhëshëm në Qabe, pavarësisht se Qabe ishte rrethuar me 300 xheretilluj. Dhe pejgamberi sa sem shëtiste në përtregje dhe u thoshte njerëzit thoni la ilaha illallah, ç'thoni. Dhe pejgamberi sa sem shkonte veçanërisht kur vinte koha e haxhit, nuk linte çadër. Nuk linte çadër pa u futur me fjalë duke i ftuar njerëzit në fe. Dhe kjo me fjalë filloi duke përbërë problem për Mekasit, sepse me fjalë filloi pejgamberi sa selam të përhapte fenë e Zotit dhe ta bënte publike ftesën e Allahut të Madhëshëm. Dhe historikisht, dhe kjo është për ta pas parasysh në aktualitetin ton, historikisht ftesave ripërtritse, le të themi, sa ka qenë e ngujuar nëpër, le të themi, institucionet e kultit, nuk është konsideruar gjë. Në momentin që ka dalë në publik, ka zbritur në rrugë, aty si më thënë ka filluar të nxjerrin probleme dhe pengesa, kur është bërë pjesë e vlerës njerëzore. Prandaj tendenca. Sepse disa antivlera pastaj automatikisht rrezikohen. Prandaj veçanërisht shekulli 20 dhe pas 20-s, si më thënë lidhje me Islamin, gjithmonë është kultivuar ajo që le të themi feja letrin në xhami ose letrin kish, nuk ka problem, si më thënë. Pra laicizimi i fesë. Fen mbaj për vete, mbaj brenda. Mbaj për vete, mbaj brenda. Okej, me feja është zgjedhja jote personale. S'ka pikë dyshimi që feja është çështje personale. Po në krahun tjetër me feja muslimani ka mision, duhet ta prezantojë të vërtetën e tij. Duhet ta prezantojë besimin në Allahun e Madhëshëm. Duhet ta prezantojë fenë e Zotit. Pse? Shikoni emisioni inni nadhiru lakum bayna yaday adhabin alim. Un jam paralajmërues për ju për një dëshkim të dhimbshëm, që do të thotë besoni Allahun e Madhëshëm se jeni gjallë. Se menjëherë pas vdekjes fillon me kiameti. Pas vdekjes fillon kiameti çdo personi, pra fillon llogaria. Dhe aty çdo kush do kërkoj me dalës, me u kthy prapë, nuk ka kthim. Nuk ka kthim. Domethënë, nëse dikush i mshon tezës që ti mbaje për vete dhe mbaje në xhami, mund të jenë me miliona dhe me qindra miliona të tjerë që duan fenë Allahut të Madhëshëm. Prandaj ti s'ke pse bësh pengesë për të tjerë. Ti mund ta thosh për vete këtë, ose ti që më thua mua ta mbaj për vete, ti mbaje për vete. Ateizmin tënd, sekularizmin tënd mbaje për vete. Ti ke zgjedhur mbaj për vete. Unë s'kam se ta mbaj për vete, dhe s'mund ta mbaj për vete. Sepse nuk ka dhe natyrë ajo që mund ta mbaj për vete. Çështje e kufizuar në Madhëshëm pejgamberi sa ja ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. O ti i mbuluar, ngrihu, shive, edhe këtu urdhri është eksplicit i tërbetit. Ngrihu dhe paralajmëro, dhe Zotin tënd madhroje. Dhe ato rrobat tuaja me ka pastroj. Pa nuk është zgjedhja jote. Nuk është zgjedhja e muslimanit ta mbaj për vete apo ta shfaq me ta bëj publike fenë vet. Fenë e Zotit me fjalë. Kjo është feja e Zotit. Ti të ka udhëzuar Allahu Madhëshëm dhe ti e ke për detyrë që ta transmetosh fenë e Allahut Madhëshëm. Nuk është zgjedhje personale. Pra besimi ose mohimi është zgjedhje personale. Në momentin që unë besoj, nuk është më zgjedhja ime personale. Kjo fe është emaneti i Zotit, duhet ta transmetoj. Dhe prandaj pejgamberi nuk e hikte dot kësaj. Prandaj kjo ndarja fazë e fshehtë dhe është le të themi jo e saktë. Sepse pejgamberi sa që në momentin e parë ishte paralajmërues me fjalë njerëzve me fjalë lidhje me takimin e Zotit dhe ishte përgëzues i shpërlimit të Allahut të Madhëshëm. Prandaj pejgamberi ftonte edhe në treg, ftonte edhe nëpër le të themi ndeje, nëpër mexhlise, nuk linte vend pejgamberi sa pa shku. Prandaj edhe policia ishte me kësaj duke thonë, nuk është duke na lënë vend me fjalë pa e përcjellë, si më than fenë tim. Atë pejgamberi shkonte dhe faleshte ku? Faleshte në Qabe. Qabe ishte rrethuar me 360 tilluj, pejgamberi sa shkonte faleshte edhe aty. Shkonte në treg pejgamberi duke ftu. Shkonte me fjalë kur lunte me fjalë me njerëzit ose kur bisedonte me ta prapë ftonte në fenë e Allahut të Madhëshëm. Prapë pejgamberi këmbguli që kauzën e tij, islamin e tij, fenë e tij ta bëjmë me fjalë çështje, me fjalë objekt bisede të njerëzve. Pra e prezantoi fenë e Allahut të Madhëshëm njerëzit. Dhe pejgamberi sa do të kemi parasysh funksiononte me parimin, ai që përzihet me njerëzit dhe i duron këqijat e tyre është më i dashur tek Zoti se sa ai që izolohet nga njerëzit për të ruajtur nga të këqijat e tyre. Mirë, po vim tash ke stacioni. Ose të ka moment që quhet gur kilometrik në historinë e Islamit, si më thanë në Mekë. Hamza radiallahu anhu arda, xhaxhai pejgamberit sa ishte trim shumë i madh, kolos, njëkohësisht gjahtar shumë i fuqishëm, si më thënë. Ai kur kthehej me nga gjaku kishte vrarë luan aspektin e, pra gjuante edhe luan, si më thënë. Pra kaq trim dhe i guximshëm. Kthehet nga gjaku dhe kur afrohet në Mekë, i thon nipi yt Muhamedi alayhi salatu wasalam, po keq trajtohet nga Mekasit, kryesisht Abu Xehli. Dhe Abu Xehli, si më thënë, po e keq trajton. Hamza radiallahu anhu arda futet në Mekë, pra shkon në Qabe
dhe i gjen Ebu Gjehlin, Umej ibn Khalefin dhe të tjerë, që po e kishte trajtonin pejgamberin alayhis salam. Ndërhyri Hamza radiallahu anhu ardahu dhe Ebu Gjehli tha, tha edhe ti the e bë musliman, edhe ti ke besu Muhammedin, dhe transmetohet, siç thot vet Hamza radiallahu anhu ardahu, mu thot më kapi një lloj xhelozie e brendshme. I thash po, është e vërtet. Unë e besoj atë. Edhe unë jam në fenë e tij. Fatikisht asnjë moment me fjalë Hamzaj nuk kishte thënë më përpara që unë dëshmoj se s'ka zot tjetër veç Allah dhe se Muhamedi është rrugë i tij. Kundërreagim i pavetëdijshëm, i pranim i pavetëdijshëm, lloj, le të themi, xhelozie për nipin e vet. Edhe transmetohet se e goditi rënd Ebu Gjehlin radiallahu anhu arda. Edhe u shujt me fjalë shamata aty për aty. Dhe këtu u bë musliman Hamzaj. Mi po Hamzaj më mrapa filloi duke e vrar mendën. Tha ç'a ndodhi? Unë tha pa dashje ta pranova fenë e Muhamedit alayhis salam. Mi po le të themi ajo burrnia dhe fjala që kishte thënë nuk e lejonte më të kthehej. Dhe këtu dal ngadalë ai filloi të vetëdijsohet për fenë e Muhamedit alayhis salam, pra Islamin, dhe u bë me fjalë musliman realisht. Hapi i dy kjo ishte një forcim, konsolidim goxha i radhës së muslimanëve, edhe vet Hamzaj pastaj u bë pjesë shpisë e Khamit, le të themi asaj stresës edukative, ku thamë me ku bëj puna vertikale për qendruar edukative e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Momenti i dytë ishte momenti i Islamit të Omerit radiallahu anhu. Omer al-Khattabi radiallahu anhu ishte nga kolosët e arabëve, jo vetëm në Mekë dhe në Kurajsh, por nga kolosët e arabëve. Le të themi në moshën e pikurisë, i mençur, i madh, trup madh, i pashëm, por njëkohësisht me fjalë nga shtresat e larta të shoqërisë kurajshite, por njëkohësisht, si më thënë, njëri fisnik edhe me i kamun. Pra i kishte këto veçori Omer al-Khattabi radiallahu anhu. Dhe për shkak të pozitës që kishte Omer al-Khattabi, dhe për shkak të vlerave të tij, edhe vlera humane, sepse ishte njëri dhe i besës, pavarësisht se ishte politeist. Pejgamberi sa sem lutej vazhdimisht duke thënë: "O Allah i Madhëshëm, konsolidoje Islamin dhe lartësoje atë nëpërmjet njërit prej dy burrave, që ishte Amr ibn Hishami, Omer ibn Hishami dhe Omer al-Khattabi." Pra Ebu Gjehli edhe Omer ibn Khattabi. Po, këtu kemi le të themi një detaj shumë të rëndësishëm, që të dy ishin armiqt kryesor të pejgamberit. Që të dy ishin armiqt kryesor të pejgamberit. Që të dy me i fjalë nuk lenin gjë të dhimbshme pa e përdor ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk lenin torturë dhe vështirësi para shkaktuar pejgamberit. Edhe në këto kushte profeti sallallahu alajhi wasallam megjithatë edhe në këto kushte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam uronte dhe i luteshte Allahut Madhëshëm, po ishte dua profete ajo. Buq që ata të bëheshin musliman. Por Ebu Gjehlin thot pejgamberi ai është faraoni i këtij ummeti, faraon. Pra me kulmi i arrogancës dhe kulmi, le të themi, i padrejtisë dhe i dhunës. Megjithatë pejgamberi lutet për të. Kemi një mesazh shumë të rëndësishëm këtu. Në pa kuptuar në shumë raste me fjalë njeriu i paragjikon marrëdhëniet e robit me Zotin e tij. Mos u fut aty. Mos u fut, detyra e muslimanit është të prezantojë të jetë vërtetë. Pa i bë, si më thënë, elozhe të keqës. Pa i bë servilizëm të keqës. Por kur vjen puna me fjalë, me ndërhyrje mes robit dhe Zotit, nuk ka ndërhyrje mes robit dhe Zotit. Allahu Madhëshëm i ka zemrat e robëve në dorë dhe i transformon si dojë. Plus kësaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtu na paraqet ne tamam atë objektivitetin e Islamit, atë pastërtinë e Islamit, dhe zhveshjen e Islamit nga çdo lloj xhelozie e verbër dhe çdo lloj fanatizmi i verbër dhe çdo lloj inati, le të themi kështu emocional. Pra ata e torturonin pejgamberi thoshte: "O Zot, lartësoje Islamin me njërin prej këtyre dy burrave." Pra pejgamberit i interesonte konsolidimi i Islamit. Nuk i interesonte dhuna që ata e kishin shkaktuar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra nuk lutej pejgamberi: "Ky është buri mirë, më ka bë mirë mua dhe unë them o Zot drejtoje. Ky që është buri keq dhe më ka shana e herë them o Zot çojë në xhehenem." Xhehenemi nuk është me fjalë me porosi. Nuk kishte vend egoja apo emocionet personale, raportet individuale me fenë e Zotit. Veç kësaj, pejgamberit i interesonte që të konsolidojë feja e Zotit. Feja e Zotit asnjë në origjinë është e konsoliduar. Pejgamberit i interesonte që të konsolidojnë radhët e muslimanëve, që të bëhen sa më të afta me e përcjell fenë e Zotit tek njerëzia. Dhe pejgamberi sa kishte konstatuar ke këta dy njerëz, pikërisht ata tregues të rëndësishëm, human dhe njerëzor, që po të kthehen nga Islami i bën fajde të mëdha Islamit. Plus sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte tamam si puna e atij argjendarit, që dinte mirë të dalloj arin original nga ari me nga elementet e jashtëm të hujit. Dhe pejgamberi nuk e gjykonte njeriu kështu në total. Bëri një sjellje të keqe dhe hajde ta vulosim. Pejgamberi ditë dalloi edhe brenda një individi, cilësitë pozitive dhe cilësitë negative. Dhe kishte konstatuar me fjalë se cilësitë këtyre janë madhore. Prandaj lutesh te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Duan tek cili ja pranoi Allahu Madhëshëm, tek Omer al-Khattabi. Edhe ne e përmendëm
historinë e Omar Khattabit duket para dy herësh që Omar Khattabi u nis me vrap pejgamberin alayhis salam, sepse me fjalë le të themi Omar Khattabi një nga cilësitë që kishte ishte se ishte interesuar për unitetin e arabëve. Dhe një nga problemet që shikonte Omri tek Islami ishte se kjo fe po na përçan. Por aspekti i tij intelektual e bënte që të jetë pak i matur me Islamin. Pse? Sepse e kuptonte që nuk është diçka njerëzore. Mirë, po duke qenë një nga burrat e arabëve, personalitetet e arabëve, i interesonte uniteti arab. Dhe për këtë arsye thotë ky po na përçan. Bukur, ky po na përçan. Pra ky shifte te kjo çështje vetëm çështjen e përçarjes. U nis Omar ibn Khattab radhiyallahu anhu ardahu për shku për të vrarë pejgamberin. E pa dikush ta ku po shkon, vras Muhamedit. Tha pas se të vrasësh Muhamedit, tha shko vrit motrën tënde dhe të ëndrin tënd. Pse tha ata janë po muslimanë, ata janë muslimanë. Shkoi Omar ibn Khattabi, trokiti derën e motrës vet, dëgjoi disa le të themi fjalë që si kishte dëgjuar më parë. Pra motra e tij dhe dhëndri buburi i saj po këndonin Kur'an. E shqyu derën u fut brenda, shkurtimisht historia, e mori atë fletën. Pasi ta merrti tha motrave shko la ose ti pislëk. U la, e mori fletën dhe lexoi me fjalë 5 ajete nga sura Taha. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Taha, ne ta kemi zbrit Kur'anin që ti të dëshpërohesh, të vuash, por ta kemi zbrit për kujtim për ata që realisht kanë frikë me fjalë takimin me Zot. Pra kanë frikë momentin që me fjalë se mos përfundonin gjarën e xhenemit. Ktu tha Omar ibn Khattabi, me të vërtetë kjo nuk është fjalë njeriu. Se Omar ibn Khattabi, si disa të tjerë në Mekë, ishte që e njihte mirë dhe gjuhën arabe, dhe arabët e njihshin gjuhën me natyrshmëri, me selika, siç e thon, xhibille, gjuhën arabe, njihte edhe fallen, njihte edhe magjin, njihte edhe poezinë, metaforën e tjerë më radhë. Dhe e kuptoi që si është asnjëra prej këtyre. Tha, ku është Muhamedi? Tha, nuk jam në një jetë keq. Pra, u bëri me dije, se në fillim nuk treguan. Po tha, nuk po shkoj me një jetë keq. Edhe u nis. Kur shkoi ke shtëpia e Erkam ibn Abil Erkam, trokiti derën. Mi pa sahabët u tremën. Tha pejgamberi sa se më lëreni. Nëse ka ardhur për të keq sa ne jemi më tepër. Nëse ka ardhur për të mirë tha Zoti e drejton. U hap dera e kapi pejgamberi sa sem për krahërori. Tha o Omar ibn Khattab, pra o ibn Khattab, a nuk ka ardhur momenti që të drejtohesh? Pra të besosh në Allahun më. Tha për këtë punë kam ardhur. Edhe dëshmoi se nuk ka zot tjetër veç Allah dhe se Muhamedi shohi dërguari i tij. Këtu me feu dëgjua një tekbir i madh. Allahu Ekber. Me fjalë që është shëtiu, si më thon, pret Mekka. Pra është shëtiu le të themi lagjet, si më thon e Mekës nga thirrja e madhe, pra nga gëzimi i madh i muslimanëve, sepse bën edhe çudi të madhe. Sepse Mekka si të thonin gomari i Ibn Khattabit mund të bëhet musliman kurse Omar ibn Khattabi jo. Pra kaq i ashpër ishte treguar dhe kaq kokfort. Mirë, po Allahu më ndëshon për mrekulliere. Edhe këtu sahabët morën një shpresë të madhe, se këtu e kuptuan se Allahu më ndëshon mund të ndriçojë zemrat e kujt të dojë për robët vet. Pra nuk duhet paragjykuar as kërkush. Pra ne me fjalë le të themi marrëdhënia me robët e Zotit duhet të jetë marrëdhënie objektive e pastër. Pra ne duhet të jetë marrëdhënie vertikale, o Zot drejtoje dhe udhëzoje. Allahu më ndëshon dërgoi Musa alayhis salam tek faraoni. Edhe këtu tha Omar Khattabi radhiyallahu anhu arda, pra shikoni efektin e menjëhershëm. Tha o profeti i Zotit, a nuk kemi në të vërtetë? Po, e tha. A është Islami fe vërtet? Po. Atëherë tha, pse duhet më ufsheh? Edhe dolën muslimanët nga shtëpia Erkam ibn Abil Erkam në dy radhë, në krye të çdo rjeshti me fjalë ishte Hamzai edhe Omar Khattabi dhe këtu tha Abu Xehli, tashti tha, çështja e muslimanëve ka ndryshuar. Çështja e muslimanëve ka ndryshuar. Dhe këtu kuptoi njëkohësisht se sa e vlefshme kishte qenë puna e diferencuar e Muhamedit alayhis salam. Sepse pikërisht këta njerëz që i kishte edukuar në shtëpinë e Erkam ibn Abil Erkam ishin ata me fjalë që dolën në rresht. Edhe këtu u zbatu thënia e pejgamberit, njerëzit janë si 100 deve me zor gjen një krye. Pra pejgamberi kishte mungu me fjalë kjo karvan, kjo deveja karvanit, ose kjo deveja le të themi lokomotive e karvanit. Kur dolën dy lokomotivat me fjalë dolën, se ato le të themi vagonat tashmë ishin, ata që mbanin barrën misionit, po duheshin lider. Pra ne puna islame e diferencuar me kriteret e kujt, ati që ka interes për fe, ka një rëndësi të veçantë në islam. Pra ne ftesa e islam nuk duhet të jetë rifuzho, duhet të jetë ekuilibruar mes aktiviteteve lumtarisë përgjithshme dhe aktiviteteve të përqendruara, pa fshehje asnjë gjë. Ai që ka interes për fe, ati duhet të kushtohet vëmendje në aspektin e formimit imanor, konceptual, intelektual, njohjes së Zotit, feja e Zotit, besimit në botën tjetër, modeli profetit, aspekti moral, aspekti imanor. Gjithë këto vlera duhet konsolidohen me fjalë që të jetë me të vërtetë me fjalë lideri i reformës islame brenda në shoqëri. Profesor, Zoti shpërblet. Edhe ju falenderoj. Normisht këtu e mbyllim dhe takimin e sotëm, folëm për dy periudhat ashtu quajtur periudha e fshehtë me disa njerëz
po themi në cilin profeti alayhis salam I thirrte në mënyrë private të drejt për drejt, e cila pastaj ishte edhe bërthama e një thirrje publike dhe drejtuar gjithë shoqërisë, ku muslimanët pastaj manifestonin modelin e besimtarit, atij që adhuronte Zotin një të vetëm. Zoti shpëlbeft që na ndoqët, miru takofshim. Selam aleikum.